Një pjesë të konsiderueshme të magazinës Bonbon do t'ja kushtojmë pikërisht të durimit të gjakut, e në me theks të veçan do t'kalojmë të ekstrel të atje ku tash e 4 vite me radhë, po organizohet një gjë e tillë. Detajet do i diskutojmë bashkë me ansambleistin Vatan Istrifaj, të cilin unë kam këtu në studio. Vatan, faleminderit për kohën. Faleminderit Qendresa, përshëndetje për ju, gjithashtu faleminderit për ftesën. Kënaqësi që jem sot këtu bashkërisht me ju në emisionin tuaj. Është kënaqësi edhe për ne të kemi sot këtu. Atëherë një pikë gjaku e dhuruar, realisht për dikë do të thotë edhe jetë. Si nisi kjo iniciativë atan? Po, duke parë parasysh vitet e fundit që pacientët që kanë nevojë për dhurim gjakut, pra numri i tyre vetëm po rritet, pa marr parasysh aksidentet apo diçka tjetër, ne si Këshill Organizativ i Fshatit Strëlc, pra kemi marrë këtë iniciativë tash 4 vite, e cila çdo vit më shumë vetëm dhurimi i gjakut çdo person për merr si të themi, është më interesuar për të dhuruar gjak dhe çdo vit jemi për të mirën e shqiptarëve aty. Samir, po për të gjithë ata që duan të dinë më shumë detaje sa i përket dhurimit të gjakut, ku do të bëhet? Po, dhurimi i gjakut do të bëhet në fshatin Strëlci Epërm, pra në qendrën e fshatit. Aty do të jenë Këshilli Organizativ i Fshatit Strëlci Epërm dhe Strëlci Ulë, ku aty mi mbledhur të gjithë pra dhe përfaqësues të partive politike pa dallime. Pra ku të është nevoja për dhurim gjakut dhe për të mirën e qytetarëve ato, ne jemi gjithmonë të bashkuar dhe të unifikuar, të themi kështu thjesht. Kështu që deri më tani po kaloi mirë, qytetarët po shprehin nevojën jashtëzakonisht të madh për dhurim gjakut dhe gjithçka deri më tani po shkon në rregull. Vatan, pse pikërisht data 25? Po, datën 25 maj e kemi caktuar së bashku me Këshillin Organizativ të Fshatit, sepse po me këtë datë në vitin 1998 ka filluar lufta e parë frontale mes forcave serbe dhe Ushtrisë Lindore të Kosovës, ku po atë ditë karar dëshmori i parë i fshatit tonë Ismet Ukaj, ku tani Ismeti gëzon edhe epitetin Heroi i Kosovës, dhe kjo ka qenë arsyeja kryesore pse kemi zgjedhur 25 maj si ditë për dhurim gjakut. A mendoni ta bëni këtë në çdo përvjetor, marr parasysh se po organizoni një gjë të tillë tash 4 vite? Tani me ky aktivitet ka kaluar në një aktivitet tradicional, i cili do të jetë në vazhdimsi çdo vit, duke marrë parasysh sepse në kohët e kaluara pra dëshmorë ka rënë për çlirimin e këtij vendi, kurse ne tani gjenerata re po shkojna me moton heroi ditëve të sotme është ai që dhuron gjak për momentin. E si e shihni këtë trendin e dhurimit të gjakut në vendin tonë? Po flasim në një nivel pak më të madh. Trendi i dhurimit gjakut, për marr shembull për lokalitetin tonë, kur e kemi filluar para 4 viteve, kena pat pak ngjecje edhe tek qytetarët, se për shembull kanë nguruar të dhurojnë gjak, duke mos e ditur se ku po shkon ky gjak ose kanë qenë të pa konstruktuar mirë kështu. Por tani kjo është bërë diçka shumë atraktive dhe njerëzit e dinë, sepse përfitojnë edhe për shëndetin e tyre personal, por edhe është një kënaqësi e madhe kur të e dinë se një person po i nevojitet gjak dhe ti në farforme je ndihmuesi i tij direkt, pra në shëndetin e tij. Pra po thoni që interesimi vetë se pushtohet. Po, duke marrë parasysh prej nga viti i parë, tash në vitin e parë thuajse kemi qenë as 20 persona që kemi dhuruar gjak, dhe tash në këtë vit që domethënë nesër kemi prej 10, presim që të jenë 150 persona aktiv që dhurojnë gjak. Mrekulli, urojmë që të shkojë çdo gjë mirë mbar. Po si i vlerësoni këto organizimet vullnetare? Besoj do të ketë shumë vullnetar të angazhuar në këtë aktivitet. Po, por duke parë parasysh se në fshat aty rinia e fshatit tonë është shumë aktive, gjithmonë kemi edhe përkrahjen e tyre, pra se në aktivitetin e dhurimit gjakut, pra ne shtojmë edhe një tryezë tradicionale, i bëjmë homazhet. Pra vetëm në homazhe marrim pjesë me themi 300-400 persona kështu. Edhe pra është një masivitet i madh, edhe dikush mund të marrë edhe nuk e ka ditë se po dhurohet gjak, por kur na shën neve aty, pa tjetër që ka marrë dhe ka me dhuru gjak. Cili ka qenë numri më i madh i dhuruesve të gjakut për këto 4 vite? Numri më i madh i dhuruesve të gjakut ka qenë afër 100 vitin e kaluar, pra çdo vit është në rritje, por këtë kemi bën bashkëpunim edhe me transfuzionin e gjakut, ku prodhat janë të gatshëm çdo herë që të vinë tek ne çfarë që na i telefonojmë ata. Me atë sa kam dëgjuar dhe me atë sa kam parë para se të hyja në bisedën Hina dhe Hulumtova këto gjërat e fundit, parë se edhe fshatrat e tjerë disi i bashkan gjithën fshatit tuaj për të dhuruar gjak. Po, se nga se nga njëherë puna e emrit Strelci që dhuron gjak, shumë persona kam e dovë që është vetëm për lokalitetin tonë. Po pra, pikrisht. Por jo, emri ka është orë që vetëm puna që gjaku dhuruat në Strelci. Kështu që na i bëjmë ftes apel gjithë qytetarëve të Republikës Kosovës, duke nisën nga ti këto, pra nga zyra që po e marrim misionin, që jeni të mirë se ardhni në dhurimin e gjakut në fshatin Strelc. Faleminderit shumë. Po cilat janë grupet e gjakut më të kërkuarat? Po tash nga ana profesionale ne shohim se grupet më të kërkuara të gjakut janë zero negativ, pra që është pak më i rrallë edhe. Po. Aty po i kena bile në fshatin ton janë më të themi 7-8 persona që kanë këtë grup gjakut edhe ajo shumë interes edhe për qendrën e transfuzionit gjakut. Ku e kena doktoreshën, pra kime tane male që vjen zakonisht çdo vit aty dhe na kem shumë respekt për to,
njëkohësisht ajo për njëpër, se çdo herë është e gatshme për me ardhë edhe me na vizitu, edhe sarë që e kem thirë, atin ka gjithë kohë, me gjithë transfuzion e gjakut jenë aktiv aty. Edhe nëse ne imbojmë të nditën, për shambull, atin për jurës 10 dhejnë në mbrëmje. Për tanë dhe besoj me aksionet të tila ju nuk do të ndalini, do t'i vazhdoni ato? Jo, nëse vazhdojnë kjo trend, pra imbojmë do vetë në rritje, nuk kemi arsye pse mi ndalë. Dhe pikrish me këtë datë, do më thonë, me datë 25. Gjithë mund dhe tjetë kjo datë në fshatë instalë që jepën, pra dhe tjetë 25 maj. Shumë mirë, dhe një arsye që përkon edhe me datën e dëshmorëve dhe një gjë që po gërshëtohet dhe... Da është, që të themi një gërshëtim mes rinise që jemi nasa dhe që shka qenë një, pra që si se ce ka dëshmori parë që ka ra në fshatin tonë, ka qenë një moshtë të rethu, jesë në moshtën time dhe aje ka pjetë në pëllërije, tash na, pepim një pik gjak për të shpëtuar jetë. Pikrisht, pa tjetër. Të ndalëmi pak edhe tek ana juaj profesionale, unë ju prezentova si ansambleist, kjo është mandat juaj parë. Si përshkuan, qëfar ju shtyri që të bëhesh e të tjetë? Po, ta është duke parë dhe për pas angazhime profesionale, së në për momentin jam absolvent i stomatologjisë, kam patur kohë shtesë që të mirë në ndë një aktivitet tjetër të quaj ma shtu, kam vendosu që të inkurajuam në politikë, ta është 5 vitet, të mi ashtu, për në zgjedhjet e fundit lokale kam kandiduar si asambleist nga radhët e lidhës demokratike të Kosovës dhe qytetarët kanë vlerësuar këtë. Kam dalë një prej asambleistëve më të votuar në komunën e Deçanit, pra tash jam në përfaqësim të tyre dhe çdo gjë po shkon mirë kështu. Është një përvojë e mirë për mua, për hapat e më të tjerë. A ishte sfiduese në fillim apo e ke marrë me të lehtë? Si themi, gara ishte shumë sfiduese. Ishte angazhim i madh, po mendimin e familjes, të shokëve u bë ajo që u bë, tash jemi pjesë Kuvendit komunal, besoj që përbojna ne përfaqësim dinjitas për qytetarët e Deçanit, pasi që ne si subjekt politik jemi opozitë në komunën e Deçanit, aty kemi themi kështu një pushtet arrogant i cili nuk na përfill shumë kërkesat tona, është një menaxhim jo i duhur i financave publike në komunën e Deçanit, por po mundohem që ne si opozitë i shfaqim ato edhe jashtë Kuvendit komunal, pa të kuptojnë në qytetarë që çfarë po ndodh me financat e tyre, përfaqësimin e tyre, transparencën komunale e tjera. Vatan të reguat se jeni edhe absolventi stomatologjisë. Disi dy drejtime krejt të kondër ta. Po, si të themi, tash politika adin kështë me qujtë nuk është full time për mua. Po, ku po e gjenë vetën më shumë? Ja, vetën e gjenë në profesionat, në lanin time, por ku kam patë kuha mu kështë politikë, pëse jo? Kështu që tani jem absolventi stomatologjisë, edhe të themi ashtu shumë shokë, shumë bëthonë, tash, ata është e imë politika, dhe nuk... Po pra... Zdi që shkimi adalë, përse më ka pengu politika, asë një akështu e qatim. Apo mund të gjish kohën për të dyja? E kam të parën, të nërim politika, këto jam. Dytësore. Unë roj se gjithë dhe gjithë që ke planifikuar një të shkoj mire në barë, dhe në një të ardhë me ta, për të të kemi prapë të në studio, e të flasim për anën tuaj profesionale, pse jo? Fajnë shumë që ndrejtë sa ishtë nga si, pra që t'jem Vaton, ta bëjmë edhe një thirje për fund? Po. Për ata të cilë duan që t'i bashkan gjitë në duri. Të gjitha ta që kanë dëshirë dhe që gëzojnë shëndet e mje, pra që duen të dhurojnë gjak, pra njëse në ora 10, në qendrën e fshatit Strëlc, do të bëdhë dhurimi gjak, o jenë të mirësarë të gjithë qytetarë të Republikës e Kosovës, nga gjithë qytetë, gjithë qepi Kosovës që vinë, pra. E njërën nga këto bluzat, po e ndo alion? Po, pa tjetë, këto është edhe logo dhurimi gjakut, ka me ndohë së qëta të kjo, njërë është edhe ftesa, pra që e bëjmë, që është përndojnë për institucione, komunë, shkolla, e kështu me radhë. Faleminderit shumë për të gjitha detajet që ndahet me ne sot. Faleminderit shumë që ndahet. Ishte kënaqësi për mua si një pjesë e emisionit tuaj sot. Kënaqësi edhe për ne po ashtu.